më shumë se 2 muaj jeta politike në vend ka hyrë në kolaps, opozita ka bojkotuar parlamentin dhe ka ndërtuar një çadër në mes dy institucioneve më të rëndësishme të vendit, mes selisë së kuvendit dhe kryeministrisë. Ndërkohë sot protesta e opozitës është shpërndar në disa akse kryesore rrugore të vendit, duke bllokuar për gati një orë qarkullimin në shumë akse kryesore të vendit. Opozita kërkon zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe këtë kërkon të arrijë përmes një qeverie teknike dhe një sër kërkesash të tjera. Për të komentuar zhvillimet më të fundit dhe çfarë pritet të sjellin negociatat që do të zhvillohen nën influencën, nën ombrellën e Parlamentit Evropian, të cilët një trojke e tyre vjen nesër në Tiranë dhe zhvillon takime me lojtarët më protagonistët më kryesorë të politikës shqiptare. Pra, çfarë pritet të ndodhë për të diskutuar për gjitha këto, kam të ftuar akademik profesor Artan Fugën. Profesor, mirëmbrëma, faleminderit pranuat ftesën. Mirëmbrëma, dhe gjithmonë me dëshirë tek ti. Le ta nisim pak në mënyrë, le të themi, skolareske. Si nisi? Cili është shkaku? Pse u krijua kjo krizë? Kujtova se do më pyesish që pse ti merresh me këtë krizën, ç'të lidh ty po? Jo, gjithsesi ti krijoj, gjithsesi të kam ftuar do unë se pikërisht. Po, jo, u tërma pak se më the skolareske dhe ti asnjëherë s'bën pyetje skolareske. Në qoftë se unë do të përgjigjesha vërtet si një shkollar, po, pra si një universitar, do të ndaja në disa si thua rrënj edhe në disa etapa. Për mua kjo krizë ka një arkeologji të saj. Arkeologji që do thot rrënj të cilat edhe mbetje që janë në tokë të thella që janë 25 vjet rresht, ku u ndaloi dy elemente. Elementi i parë është mosbesimi midis grupeve të ndryshme të klasës sonë politike, një mosbesim edhe një konflikt i përhershëm. Ky mosbesim është paranoja apo ka shkak? Unë mendoj që vjen për arsye të faktit se janë lojtar pa arbitër. Dhe në gjykimin tim, historia 25 vjetëve tregon që gjithmonë krizat tek ne në çdo 10 vjet ose 7-8 vjet shkojnë drejt një degradimi dhe aktorët e brendshëm nuk gjejnë dot mundësinë për të pasur një referencë e cila të ndaj të drejtën nga e padrejta, dhe gjithmonë kërkojnë aktorët jashtë. Kërkojnë Branicki. Siç është nesër që do të vinë negociatorët, që vinë nga Bashkimi Evropian, por mos harojmë që raporti i Shqipërisë me Bashkimin Evropian nuk është më si 10 vjetë përpara. Politika e Bashkimit Evropian dhe instrumentet e kontrollit të tij nuk janë më si 10 vjetë përpara. Dhe jemi në një gjendje të re. Por duhet të them që këtu kemi një arkeologji, pra që është mosbesimi një i klasës politike dhe shpeshherë veprimet të cilët danin jashtë institucioneve. Jashtë institucionale. Kjo është e para. E dyta, në qovë se ne do të vim në këto videt e fundit, unë mendoj që politikat e ndjekura, nuk i gjykoj a ishin të mira apo jo të mira, nuk është vëndi këtu, nuk është kjo pytja juaj, por në këto 3-4 vjet, mirë apo keq, me parametra shkencorë, ne mund të themi që ka ndodhur një centralizim administrativ, politik, i pushteteve që e kanë nxjerr opozitën dhe minorancën jashtë çdo mundësie për të marrë pjesë për bashkëpjesëmarrje në vendimarrjen politike. Këtu duhet të pranojmë që një pjesë e përgjegjësisë bie vetëm opozitës, e cila në 2013-ën doli me një kapital elektoral shumë dobësuar, sidomos për shkak të administrimit të 2-3 vjetëve të fundit i cili erdhi në rënje. Por, kësaj i duhet shtuar realisht në gjykimin tim dhe politikat centralizuese të pushtetit i cili me një
koncept për mua jo adekuat, jo ai që duhet ishte, si thuash, nëzori jashtë çdo lloj bashkëpunimi dhe pjesëmarrje, opozita në cila në një moment caktuar e çoi deri në fund këtë përjashtim, duke thënë, unë po dal nga zgjedhjet. Për mua, kjo është rënja dhe e treta është aktualiteti që është problemi vettingut. Problemi vettingut ku e gjithë ky univers, gjithë kjo situatë, ky kontekst që vjen nga e kaluara, shpërtheu në një mënyrë akute, sepse këtu është raporti midis gjyqësorit ose pallatit drejtësisë dhe pallatit politikës, ku politikanët në një moment të caktuar gjykuan dhe menduan që dizekuilibra të caktuara në raport me ndikimin e tyre të gjyqësorit mund të kenë pasoja tepër të rënda me njërën apo tjetër palë. Përse ju latë qartë të kuptohet do unë që opozita nuk dolim në çadër, nuk u largua nga parlamenti me vullnetin e saj, u detyrua, apo jo, këtë doni të thoshit? Unë desha të them që opozita brënda sistemit politik shqiptar nuk ishte më asnjë rol. Për çfarë i është mohuar opozitës? Sepse në analizë të fundit demokracia e tillë është, ka zgjedhje, njën 4 vjet, shumica qeverisë, dhe opozita duhet të bëj oponencën, duhet të bëj opozitën, dhe të presi në krye të 4 vjetëve që të tentoj të marr pushtetin. Unë do mendoja çfarë i është mohuar? Unë do mendoja që në demokracitë e sotme sigurisht është shumica e cila merr vendimet, por e para njëherë ka një kulturë të dialogut dhe të bashkëtesës me minorancë, ku në maksimum unë mendoj që duhem bërë përpjekje për ta njohur zërin e minorancës, cila do qoftë, dhe për ta trajtuar me respekt dhe jo me fajsi. Duhet dim që në këto 25 vjet, shumica e ka trajtuar minorancën me fajsi. Dhe ne vazhduam edhe në këto 4 vjet, ku minoranca konsiderohej thjesht si ajo që kishte dështuar në mandatin e kaluar dhe numëroheshin një sër gabimesh apo dhe disfatash që ajo kishte pësuar. Ndërkohë kur ti do qeverisësh bashkë me të, ti do shkosh në zgjedhje bashkë me të, ti do ndërtosh institucionet siç ka shteti ynë bashkë me të. Dhe nga kjo pikpamje un nuk shihja. Për shembull, të marrim shembull. Bëhet me kuptueshme. U bë reforma e pushtetit lokal. Po. Unë nuk dua të paragjykoj që ajo bë për qëllime elektorale. Ndonse unë jam kundërshtar i asaj reforme dhe nuk e pranoj atë reformë, siç kam të drejtën unë si qytetar dhe intelektual dhe studius të them që nuk më pëlqen në këtë pikë. Po një zë punë e madhe, s'është një problem. Nuk them që u bë për qëllime elektorale. Po, përfundimi cili është? Përfundimi është që duke u bashkuar territore më parë të fragmentarizuar në bashki të mëdha, solli që në shumicën dërmuese, ndofta hiq Shkodrën dhe në një bashki tjetër, të nivelit dytë, të gjitha bashkitë e tjera i ka po prap majoranca që drejton pushtetin qendror. Dhe ne erdhëm në një pikë... Këto u morën me votime, me zgjedhje. Po, problemi është që për mua, në qoftë se do të ishim një situatë tjetër, ku komunat dhe territori do ishte fragmentarizuar, ndofta jo aq sa ishte, por gjithsesi shumë më tepër se sa këto 60 komuna, duke përfshirë territore të vogla, ngjyresat elektorale do ishin shumë plurale në Shqipëri. Dhe duke qenë plurale, pra ku dhe opozita do të kishte bashkitë veta, komunat do që i do i kontrollonte, e para do bëhesh bashkëpjesëmarrje në qeverisje, e dyta, pushtetit lokal do kishte frena në raportin me pushtetin lokal, pushtetit qendror me pushtetin lokal, kurse kjo mbaroi, që do të thotë ne sot kemi një komandë vertikale nga pushteti qendror në pushtetin lokal dhe situata është e centralizuar. Po të marr një shembull fare konkret, nuk kam asgjë me drejtorin. Të qendrojnë tek ky shembull. Ju morët shembullin e ndarjes administrative. Ndërkohë ka të tjerë që mendojnë të kundërtën tuaj, profesor, thonë që kjo
hartë e njanshme elektorale u bë për shkak të një vetizolimi të opozitës. Qeveria thotë donë që ne i paraqitëm 5 harta, le të zgjidhin këtë donin nga ato harta. I thamë që sillni propozimin tuaj dhe nuk e sollën. Dhe në një rrethant të tillë kur nuk donin të bëshin pjesë e procesit, atëherë çfarë mund të bëj? Të lutem, unë ju kuptoj shumë mirë. Unë nuk do hy tek analiza e reformës së pushtetit lokal. Nuk do hy. Supozojmë e marrë të mirë qenë se nuk do të hyjë dhe asaj që një pjesë e përgjegjësive është e vetë opozitës që nuk bashkëpunoi, po e marrë të mirë qenë. Nuk jam shumë i specializuar në këtë gjë, po e marrë të mirë qenë. Pushteti lokal, pushteti qendror dhe strategjia politike e pushtetit qendror do të ishte e tillë që ta ftonte opozitën dhe të jepte asaj shanse për ta ndarë më shumë pushtetin lokal. Edhe sigur opozita mos luante. Po nuk po hy këtu te reforma. Un po shikoj pasojat ndofta të pa. Po nisëm të jepim një shembull tjetër. Po marr një shembull që të më fali zoti Thoma Gollçi. Për drejtorin e televizionit shqiptar, drejtorin e përgjithshëm televizionit shqiptar, u ndet një kohë e paparë derisa kandidatura që do jepe do ishte o ajo as tjetër. Pse të gjitha autoritetet ti centralizosh në të njëjtin vend. Të marr një shembull tjetër, universitetet. Janë bërë bordet administrative. E dini ju që në bordet administrative të universiteteve janë zgjimi i vetë ju pedagogëve. Jo. Të si është? Jo. Sepse një pjesë i emëron ministria pushtetit lokal. Dhe e dini ju që kanë ardhur nëpër universitete dhe militant, të cilët edhe në kohën e monizmit asnjëri nuk do t'i pranonte, kishte një sekretar partie, po nuk do pranonte një militant apo një zyrtar me ngjyresa të forta politike në punën e vet, të vi të komandoj universitetet shqiptar. Të tjera shembuj keni sa duash dhe unë po ju them me shumë sinqeritet që ky centralizim që mund të jetë menduar për arsye të mira, mund të menduar që vendimarrja bëhet me lehtë etj. Më me rendiment, më financiarisht e përshtatshme, ka një defekt kryesor. Çfarë? Përjashton pjesën tjetër të shoqërisë. Përjashton opozitën. Në mënyra ka më ndryshme, opozitën jo vetëm politike, po bllokon zërin e lirë në universitete, blokon shprehjen e pluraliteteve të ndjenjave politike nëpër zona lokale. Dhe e gjithë kjo masë tashti ndjehet e përjashtuar. Në këtë kontekst opozita të qëndrojmë tek marrim tek këtë shembullin tjetër. Ju e njihni fare mirë realitetin francez dhe në qoftë se do kishim një situatë të tillë kur në universitet ka le të themi të përdor termin e ashpër dhun shtetërore, centralizim siç thatë ju, atëherë pse nuk ka një 68, një maj të 68-s, siç pati në Paris, të ketë në Universitetin e Tiranës. Në 68-ën e bën fëmijët e të pasurve lëvizjen studentore, kurse studentët në Shqipëri janë fëmijët e të varfërve. Duhet dini që kanë ndryshuar kohët. Duhet kemi parasysh që studentët shqiptar nuk kanë atë bazë edukimi që kishin studentët francezë, nuk kanë atë, si të thuash, liri veprimi, dhe nuk besoj se mund të themi që dhe studentët francezë 68-ën ishin për një qeverisje të re, ata ishin për një qytetërim të ri që u frymëzua nga filozofi për një republikë të re. Pak a shumë si koncept, do për një ndryshim të rësisht të strukturës së shtetit. Po që se strukturës se ndryshuan do? Dhe të shoqërisë, po gjitha si dole mira, qindra mira, tronditën. Po mbrapa kishte një mendim filozofik, një mendim teorik, një kulturë mbrapa. Është e vështirë të, edhe si ishte vetëm në Francë, ishte në gjithë Europën. Mos harojmë se
Në atë kohë kishim luftën në Vietnam, kishim pushtimin e Çekoslovakisë nga Bashkimi Sovjetik, kishim luftën e ftohtë, kishim sistemet që përplaseshin, kishim një Europë të dalë nga lufta e dytë botërore dhe që, si të thuash, kishte mjetë dhe kishte zhvillim, kishte progres, ishte një revolt e progresit. Në progres të gjithë kanë fuqi për të bërë revolt. Në varfëri shumë e vështirë revolt. Profesor, duke qëndruar sërish krahasimit me 68-ën, ajo që tronditi politikën franceze dhe largoi nga pushteti jo një president si dokudo, po heroin e tyre donë më të rëndësishëm pas Jeanne d'Arc, apo jo, mos gabojem, generalin de Gaulle, kishte lindi në universitet, nuk lindi në një çadër diku në Champs-Élysées, ose mes Place Beauvau dhe Élysées, pra mes pushtetit. Dhe duke qëndruar këtë krahasimi, çadra e opozitës është e stisur, është e, le të themi, është një gjë falso, apo është një gjë e qënësishme? Shiko, unë mendoj që edhe po t'i që çadra, problemi mbetet është. Çadra për mua të ishte një simbol, cili është thelb, substancial, është manifestimi i 18 shkurtit, pa. I cili me sa di unë, me sa kam parë unë, me sa kam vënë re, kishte një pjesëmarrje jo të vogël. Dhe ky manifestim, që sigurisht nuk besoj se ishte për Republikën e Re, nuk besoj se ishte për çështje fine, institucionale, procedurale, ishin njerëz të cilët kërkojnë mirëqenie, kërkojnë të kenë punë, kërkojnë të jenë në një gjendje më të sigurt nga rendi, kërkojnë të mos jenë të frustruar nga ekonomia e drogës, kërkojnë mjekim më të mirë të rëmërat. Këta vinë, çdo thot vinë që i përgjigjen një thirrje. Brenda kësaj përgjigjeje, unë kam përshtypjen që opozita, dhe kur them opozita, një leadership i saj, me në krye zotin Lulzim Basha, vendos çadrën për ta ngurcuar këtë lëvizje, për thënë këta njerëz do ikin, por çadra do ri këtu. Dhe në fazën e parë ishte një vazhdim i kësaj revolte. Me kalimin e kohës ishte një sfidë për pushtetin. Do ta heqë apo do ta heqë? Edhe këtë e kaloi, pushteti nuk e hoqi dot, edhe nuk mori përsipër ta bënte këtë gjë dhe bëri mirë që nuk e bëri, se do hynte në konfrontime që mund ta çonin situatën në përkeqësim. Dhe sot çadra është thjesht një simbol, ku ajo luajti dhe rolin tjetër, ku Zoti Basha në 10 vjetëshin e fundit ka zhvilluar retorikën në majat më të larta që një politikan shqiptar ka zhvilluar sot. Mund ta përkrahësh, mund mos e përkrahësh, mund ta duash, mund mos e duash, mund të jesh dakord, mund mos jesh dakord, por fakti është që gjithë opinioni publik është habitur me retorikën e tij. Të ta pranojmë. Sot, çfarë ka funksion çadra? S'ka si funksion çadra sot. Problemi sot është institucional. Bëhen do të zgjedhjet në Shqipëri duke hyrë opozita apo duke mos hyrë opozita? Do flasim dhe për ato, po të qëndrojmë tek kërkesat e opozitës. A ju duken të drejta, ju duken realiste? Shiko, unë i ndaj në tre. Në tre, ku nga të cilat dy më duken të domosdoshme, njëra është element që ka të bëjë o me negocimin, o me raport të forcave, o me zare që idhen dhe të dali ku të dali. Të jemë më konkret. Tre janë kërkesat, me sa kuptoj unë, që parashtron Zoti Basha. Dhe themë Zoti Basha dhe jo Partia Demokratike, se unë shikoj që ka një loj shkëputje midis Zotit Basha dhe Partisë Demokratike. Ose në i farë mënyre... Se ai nuk është në titull personal, aty është si kryetari i Partisë Demokratike. Pa tjetër. Por nuk shikoj që artikulimin e ti ta marin, ta zhvillojnë edhe, si thuash, deputet të tjerë të Partisë Demokratike. E ndjekin,
por nuk shikoj që ta artikulojnë. Dhe për mua kjo është një simptom, është një shenjë që unë pres shikoj përse është. Si lexoni që nuk janë dakord me të, që janë figurat konsumuara, si lexoni? Unë akoma nuk e lexoj përfundimisht, por lexoj një rezistencë fillimisht. Lexoj një frikë edhe një ngurim për të marrë me të kaluarën, për të bërë një analizë kritike të skalorës. Shoh që ndofta ka disa të cilët nuk mund të ngrihen më shumë se sa aq. Të tjerë që s'ju intereson të rishikoj, sepse unë shikoj atje që Zoti Basha kur flet për Republikën e Vjetër, ka parasysh të gjitha politikat e partive deri tani, duke të fshirë dhe të tjerë. Kur flet për të kaluarën. Dhe mua më duket këto lloj gjykimesh që vijnë për herë të parë në historinë politike të Shqipërisë në këtë mënyrë, mua më duket që janë emancipuese, je dakord apo s'je dakord, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që bëhet ajo që quhet çarje. Unë do t'i doja në gjithë politikanët që në vend të vinë dhe të bëjnë glorifikimin e asaj që kanë bërë, të shohin me sy kritik atë që kanë bërë. Dhe thonë vërtet kritika për veten e vet. Ju thoni që je dakord apo nuk je dakord, por mbi çfarë kriteresh? Mbi kritere emocionale apo mbi kritere ligjore? Sepse doon qeveria, nuk duat bëj avokatin e saj, por qeveria thotë doon që këto janë shkelje të kushtetutës, këto që kërkon Zoti Basha. Për shembull doon që cila është shkelje kushtetutës? Po të shtyhet data e zgjedhjeve. Për te limiteve që përcaktohet kushtetutë. Po. Unë e lexoj pak ndryshe. Ose tjetra, dohon që një qeveri ka marrë mandatin për 4 vjet, ajo rrëzohet vetëm në rrugë parlamentare, kur 71 deputet, pra 50 plus 1, vendosin që të heqin kryeministrin aktual dhe ta zënësojnë me dikë tjetër. Ti marrim me radhë. Po, kërkesat e opozitës. E para, ajo thotë që kanabizimi i ekonomisë shqiptare dhe shoqërisë shqiptare duhet të ndalojë. Këtu nuk kanë në njëri besoj që nuk është dakord me këtë. Dhe sigurisht, absolutisht po. Dhe fenomeni i kanabisit të shtuar, por të qëndrojmë te kanabisi. Por don shën si ka, don janë 500 janë kultivuar 500 ton drog apo janë kultivuar 2000 ton drog. Gjithsesi droga ka ekzistuar edhe më përpara. Nuk është çështja e sasisë që e bën fenomenin të pranueshëm ose jo. Unë nuk e di, nuk jam marrë me çështjen e drogës, po unë di që nëse ka qenë i lokalizuar, tani është e prapur me stadion. Dhe sasit janë shtuar me stadion, dhe nëse ju pranoni që nga 500 janë bërë 2000, a ku diun se sa janë bërë, janë bërë apo s'janë bërë, problemi është që kërkesa që kjo punë të marrë fund dhe që paraja e drogës dhe njerëzit të cilët janë inkriminuar me ekonominë e drogës mos implikojnë zgjedhjet. Mos më duket e gabuar kjo. Unë s'e shoh kush gabimi këtu. Ju keni shumë të drejtë, ka qenë edhe përpara. Po mirë, pse një parti politike nuk ka folur përpara dhe del një kryetar partie tani që kam marr këtë gjë dhe thotë që ora duhet të japim fund kësaj pune. Ne si do themi, meqense s'është bërë në të kaluar mos bëhet tani? Jo, ne do themi hajtë ta bëjmë pra. Jo, dhe qeveria thotë që droga do luftohet, por nuk mundet doon që të shkojmë me qeveri teknike se jo ti marrim me radh. Po, me radh, po. Me radh. A jeni dakord ju me mua që ata komisar policie, ata nën punës, ata krye pleq, ata tjerë që e kanë lejuar atë duhen vënë përpara përgjegjësisë dhe duhen eliminuar nga ndikimi i tyre në procesin elektoral? Të gjithë e pranojnë këtë. Në qoftë se ka të inkriminuar midis kryetarëve të bashkisë, anëtarëve të këshillëve, deputetëve e të tjerë me radhë, ligji i kundër kriminalizimit, e mira është të shkojë deri në fund apo jo? Kështu kanë në dakord. Ta bëjnë pra. Pra këtu e mbyllim edhe tash. E dyta për një republikë të re. Për një republikë të re. Unë po ju them, s'jam dakord për një president zgjedhur nga populli. Nuk jam dakord me opozitën për këtë pikë. Sigurisht jam dakord me opozitën kur opozita kërkonte votim elektronik. Kam arsyet e mia, kam arsyet. Po ja u shpjegoj, nëse më lejoni ta mbaroj këtë. Po okay, po patjetër. Pra, po për Republikën e dytë un jam dakord. Pse? Për arsyen e thjeshtë që un si qytetar nuk votoj dot deputetin që dua. Un votoj listën. Dhe deputeti im është më shumë ushtar i kryetarit të partisë sesa vjen takon mua.
s'ka as zyrë që unë të takoj, as unë mund të kem akses tek ai, as ai ndjen në përgjegjësi të vinë zonë, absolutisht asgjë. Pra, po marr vetëm këtë, po s'po marr vetëm këtë, po të them edhe një rast tjetër që për mua të drejtat politike që kanë qytetarët shqiptar janë prapambetura. Nuk janë ato drejta politike, duhet një kontratë e re politike me qytetarin. Ha? Të gjitha këto vinë puna të shitë të qeveria teknikë. Te qeveria teknike, unë po them që është problem i cili është një raport forcash, dy raport me negociatorët, tre tafti bafti, opozita thotë sfutem zgjedhje, zoti Rama futet, do shikojmë Shqipërinë mbas 6 muajsh. Asnjëri se para shikon dot, po në një gjë të mirë nuk ka. Tani po të vim këtu te qeveria teknike, unë për veten time kam bërë thirrje disa herë, që ne universitarët jemi në gjendje të japim disa versione shumë të mira për statusin e saj, për funksionet e saj, për kompozimin e saj, për mënyrat e krijimit të saj. Si e konceptoni ju këtë qeveri teknike? Unë për veten time nuk jam se e bëj unë kërkesën për qeverinë teknike. Unë po gjykoj që në qoftë se ata kanë ngecur me njëri tjetrin që duhet qeveri besimi, thot zoti Meta, duhet qeveri teknike, thot zoti Basha, jo, thot zoti Rama, se nuk duhet, ne jemi në gjendje të paraqisim një model. Ju thot që të kërkosh qeveri teknike. Një model, cili është ai model? Të kërkosh qeveri teknike, tani më thoni ju mua, është antikushtetuese. Pse? Ajo që zoti Rama katër ministër. Ajo që? Po, në vullnetin të ti. Po, në vullnetin të ti. Po, të eqe dhe 5 tjerë. E të marri 5 tjerë. Kush këtu antikushtetuese? Qa ka këtu antikushtetuese? A thot zoti Rama që të shikojmë ligjin elektoral, të zgjidhim ligjin elektoral, nuk është keq. Kjo është ndonjë pushtetin tavolin, jo me zgjidhje. Jo, të ndryshojmë ligjin elektoral, thot zoti Rama. Për heqjen e ministrave, zëndësimin me e 5 ministrave, ti marri opozita 5 ministra, do një qeveri teknike. Po mbase jo opozita, ka disa një. Unë mendoj, që janë të zgjidhshme. Si, ju ta doni që jeni ju bota akademike, po si, jeni të gatshëm që të jepni një model. Po si, cili model? Mund të mund të jepet me disa alternativa. Mund të jetë një qeveri e cila ta adoptoj edhe në poste të rëndësishme, edhe përfaqësues partive të tjera për të bërë një lloj qeverie jo koalicioni, se si bëhet koalicion në fushat, por me njerëz të besuar edhe nga partitë e tjera, edhe nga partia në pushtet, në mënyrë që të jetë një qeveri ku të mos jetë e mundur që politika e saj apo ekzekutimi i pushtetit që ajo bën të ndërhyjë në zgjedhje. Kjo është më një. E dyta, mundet që bashkë me këtë të bëhen ndryshime të tilla në kodin zgjedhor, që të gjitha palët janë dakord, që t'ia presin çdo mundësi partisë në pushtet që atë abuzoj me pushtetin për në zgjedhje. Për shumë, unë pa e marrë dhe një herë shumë, që ose më lejoni mua. Para dy ditësh, zonja Lindita Nikolli ka shkelur ligjin duke bërë fushat elektorale me mësusit në pallatën e kongreseve, duke thirur atje vartësit e saj mësusit. Një ditë shtune, ditë pushimi. Me thirjen, mos më lini vetëm, që do të thotë, në mbrojtjen që unë do i bëj platformës time dhe atyre që i quaj arritje, është e drejtë saj ta bëj, sa ju do dali përpara popullit, do bëj deputete, i thret mësuesit dhe i thot mos ulini vetëm mua se ato që kanë bërë unë jeni dakord dhe ju. Kjo nuk lejohet kjo. Dhe kjo bëhet në një moment kur bota politike është e përçarë pikërisht që pushtetit mos abuzoj me forcën administrative në fushat elektorale. Kur i thua mësuesit kështu, unë shfar të bëjmë susi. Ishte rasti më flagrant që u transmitua edhe në televizion. Unë për vetën tim jam të shtuar shumë atit, kam thënë, po qëfar mesaj është kërë? Kërë është mesaj prepotence, që ju kërkoni që ne mos ndërhyjmë në zgjedhje, ne bëjmë fushat elektorale këtu, në një takim zyrtar, shtetëror. Të e ka bërë dhe qeveria e më pashme. Po që do të thotë kjo pse është bërë për para dhe bëjmë prapë? Ti mendon se unë mbroj qeverinë në përpashme, miku im? Me gjitha të gjithësësi, do unë opozita e dikushme... Po këshu dërim në? Nuk kërcënoj që nuk hy në zgjedhje, me që ti mbledh mësuset në salën e palë. Po ka thënë të tjera, ka thënë të tjera. E qartë, për të cilat do flasin pjesën e dytë të emisionit.
disa limite. Prandajni në Raiffeisen Bank, ju japi mundësin të ulni këstin e kredis personale, sa të dëshironi, në mënyrë që të ecni përpara të qetë dhe të sigurt. Raiffeisen Bank, fitoni çdo sfidë. Education, kurse të gjuhëve të huaja, ekskluziv për provimet ndërkombëtare të Universitetit Michigan në Shqipëri dhe Kosovë. Tekste dhe metoda për mësimin e gjuhëve të huaja, përgatitje për provimet master e doktoratur, Michigan Test, përgatitje për maturën shtetërore, me çmimet sa më pranë jush. CD Education, partneri juaj në sukses. Sërish në studio me akademikun Artan Fuga. Profesor, thot që jeni të gatshëm të ofroni klasës politike disa skema, disa modele për të krijuar një qeveri dhe një për të një qeveri e një formulë për të dalë nga kriza. E para që ajo që pak a shumë ravizuat një si qeveria teknike e vitit 91. Doon që të jetë me përfaqësues nga të gjitha partitë politike, që të jenë ata ministrat janë me pak background politik, jo një background të theksuar partijak. Skem tjetër veç kësaj doon që skema tjetër, njërin. Skema tjetër është me ndryshimin radikal të ligjit elektoral, që do t'i presi të gjitha urat midis pushtetit ekzekutiv dhe influencave elektorale. Si, sepse ju ishit kundër votimit elektronik dhe është parimi që korrupsioni luftohet se dhe vjedhja zgjedhjeve është korrupsioni pasër elektoral. Sa më shumë teknologji, aq më pak faktor njerëzor. Përse jeni kundër votimit elektronik? Për dy arsye të thjeshta. E para se votimi elektronik për mua teknologjisht nuk realizohet dot për 2-3 muajve, 4 muajve, është pamundur. Kërkon mbulim me sinjal të gjithë territorin e Shqipërisë, me debite të mëdha, me siguri të dhënash të jashtëzakonshme, me kualifikim të njerëzve që do ruajnë atje, me kualifikim dhe trajnim të elektoratit që zbëhen me njerëz. Pra, nëse pse ka 15 arsye pse zbie këmbana, ju thoni që nuk ka këmban dhe pastaj pak rëndësi ka. E dyta, sepse presioni elektoral të ne nuk bëhet thjesht në momentin kur shtyp butonin, po derisa vjen te butoni, derisa vjen te butoni, edhe fillon me mitingun elektoral, fillon me kandidimet, fillon me financimet e partive, fillon me raportin që media ka me partit, fillon me lirin edhe me mungesën e frikës të ati që voton se mos psoj apo nuk do psoj një... Pra ju thoni duhen rregulla të reja loje. Pra një kod i ri elektoral. Absolutisht. I cili është aprovuar me konsensus nga të dyja partitë. Zoti Rama thotë që unë e pranoj të bëjmë ndryshime radikale. Ta bëjmë pra? Po, çfarë duhet bërë? Si duhet ndryshuar? Po marr një shembull të thjeshtë për të qenë më i qartë me audiencat. Ta zëm, asnjë ministër nuk mund të shkojë me dietë fushat elektorale. Asnjë ministër nuk mund të shkojë me makinën e punës fushat elektorale. Asnjë ministër nuk mund të shkojë të mbledhë varësit e vet në rrethe për të aktivizuar fushat elektorale. Asnjë nënpunës i ministrisë apo i administratës lokale nuk mund të jetë në fushata politike apo në komisione të mëdha. Ka shumë mundësi. Madje as kryeministri nuk ka pse shkon me veturën e vetë në fushat elektorale. Absolutisht. Nuk është e mundur kjo. Për në që apëse është vetëm thjesht qështje karburanti që arëgjohet rëzultat në fushat atere... Jo, së është karburanti, po unë do shkoja dherë më tutje. Po. Për shumë për mua, një antar i kabinetit, o tjetë antar i kabinetit dhe të qëndrojë në detyrë skap se kandidon, o në do të kandidoj, të lëri detyrën e kabinetit edhe të shkoj të kandidoj. Mund të bëj përjashtim kryeministri si figurë politike që tek ne është dhe kryetari partisë dhe kryetari shumicës, edhe kryeministri dhe është ai që drejton fushatën elektorale, po një ministër të zgjedhë një nga dyja. Një kryetar bashkie, a e kemi kështu ne?
ose do jetë kryetar bashkie, ose do kandidoj. Një nga dy. Një nga dy. Pra, këtë tila masat të fuqishme, jo vetëm karburante, po ka të bëj me aktivizimin, ka të bëj me statusin, me akumulimin e kompetencave, bile mund të shkoj edhe më tutje që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mund të marri kompetenca, si që ka Kanadaja, Australia e tjera, kompetenca ekzekutive të pushtetit që kanë të bëjnë me zgjedhjet, deri në komandim të policisë, deri në komandim të kësajt, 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 kësajt. Mund të shtohen masat represive për ata që bëjnë trafik votash, masa represive të forta. Dini ju në njëri deri më sot tjetë dënuar për këtë gjë? Absolutisht nuk është dënuar njëri. Mënyra e kandidimit, mënyra e zgjedhjeve, çdo më thënë kjo që spotet elektorale mos jenë falas në Shqipëri. Kontrolli buxheteve e tjera, këto mund të bëhen. Dhe modeli tret është që ndryshime në qeverinë qendrore, po ndryshime radikale në pushtetin në autoritetet lokale, që nga prefekti, ne sot të gjitha, me prefekt, me komisar, policie, me drejtor taksash, me kudiun, i kemi militant partije. Po mirë, dakord, qeveria është ajo që është, partit do negociojnë me të deleguarit e bashkimit europian, është raport forcash, është raport presioni psikologjik i njërit me tjetrin në tërë me radhë, nuk është nga ana jonë që mund të themi në imendim këtu ne. Por, një gjë është e mundur që autoritetet lokale, pse jo, të jenë të tila, të cilat të mos lejojnë, të kenë besimin e partive politike, që mos lejojnë përdorimin arsimtarve për fushat elektorale. Qa do me thënë kjo, mos më lini vetëm, thot Ministri Arsimit. Ministri Financave do i thot ta gramblezve, mos më lini vetëm. Ministri Mbrojtjes do i thot oficerve, mos më lini vetëm. Ministri Kulturës do i thot nënpunësve të muzeut, mos më lini vetëm. Ky shembulli? Jo, nuk bëhet kjo kështu. Këtu, në pushtetin lokal, unë do isha prefekti, kishte pushtete shumë të fuqishme në fushatën elektorale, por prefekt të vjeshin njerëz që kanë besimin e partive politike dhe nuk shkel as kushtetutën, unë nuk jam që fitoriat merret në tavolinë. Nuk jam për këtë, se do ishte një disfatë e madhe për demokracinë në Shqipëri. Po në fakt shumë vetë kështu e lexojnë ultimatumin e Zotit Basha, që nuk hyn në zgjedhje me Ramën kryeministër. Dhe ju e dini domun që në një perceptohet largimi i tij para zgjedhjeve. Pas një ultimatumi të opozitës, perceptohet si një shenjë dobësie, si një shenjë rënjeje. Zoti Paparamo, unë nuk jam as avokati, as zëdhënësi i Zotit Basha. As unë i Zotit Rama, por gjithsesi po... E qartë, atë që ka thënë Zotit Basha, që unë nuk pranoj Zotin Rama atje, ajo është një kërkesë e ti, ajo është punë e ti, dhe unë gjykoj që kjo është një çështje që zgjidhet nga tre elementë. Një, raport forcash dhe raport psikologjik me distyre. Dy, raport me negociatorët që kanë zgjedhur dhe arbitrat që kanë zgjedhur. Tre, rënje e lirë, të dali ku dalit, fitoj kusht fitoj, se cili mban qëndrimin e vetë dhe Shqipëria do shkoj në rokopuj, në kaos. Dhe gjendja e Shqipërisë po shkoj në zgjedhje, po shkuan po opozitën, për mua binomi është i qartë, meqense më kujtove 68-ën e Francës, në 68 thueshin demokraci ose barbari. Ne do jemi në këtë situatë, po asnjëri nga ne nuk e do të shkojmë në një situatë pa parashikuar. Problemi është që hiq këtë variant maksimal, a ka mundësi disa variantesh jo kaq maksimale, por optimale, që nga njëra anë t'i japin opozitës mundësinë dhe njerëzve dhe qytetarit mundësinë për të votuar lirshëm, po nga ana tjetër mos japin imazhin që qeveria ra, bashkë me qeverinë ra dhe Partia Socialiste, ra dhe Zoti Rama dhe zgjedhjet kanë mbaruar tani. Midis këtyre të dyjave ka pafund nuanca ku mund të luhet dhe me modele, disa modele mund t'jepen. A, në qofë se njëra nga palet apo dyja palet e kanë quar problemin këtu, pastaj është një nga tre variantet që delë. O me raport forcash, o nga negociatorët, o të shkojmë ku të shkojmë. Duhet t'a pranojnë palet atë që do... Se negociatat do jenë paka shumë si pritet jenë si në Rambuje, që do ketë një drap final që do ju vjetë palve t'a pranojnë. Duhet ta pranojnë dyja palët dhe unë mendoj që Zoti Rama është detyruar ta pranojë, Zoti Basha nuk është detyruar ta pranojë. Pse? Përgjegjësia është e njëjtë. Opozita është ai.
që do unë bjej? Fundi fundit, a i thot, e asë Shqipëria sumbë, unë do unë basë, dhe partia ime do unë basi, po jo Shqipëria. Po partia nuk ka lidhje me Bashkimin Evropian, ka Shqipëria. Dhe Shqipëria përfaqësohet sot nga Zoti Rama, i cili thot, me Shqipërinë s'keni asnjë punë, se me mua s'keni asnjë punë, as me investimet, as me ndihmën, as me tërë me radhë. Kjo parti nuk vjen, ne po shkojmë. Pra, Zoti Rama është i detyruar të pranoj. Zoti Basha luan më lirshëm, sepse mund mos e pranoj. Ka shumë që mendojnë që gjitha këto janë alibi për të mos marrë pjesë në zgjedhje, dhe sepse sondazhet e tregojnë humbës, dhe përpiqet domthonjë që të bojkotoj këto zgjedhje dhe të vi pas një periudhe kohe, pas në rrugë jo ekstra politike, do nga rruga, jo nga... Po, unë e kuptoj, po hipoteza mund të bëhem pa fund. Po. Sikur se bëm pala tjetër hipotezën që Zoti Rama... Po, që hipoteza tjera mund të ketë? Po, hipoteza e palës kundërt, po. Që Zoti Rama nuk e lëshon post në kryeministrit, se po lëshoj ato nuk e përballon dot fushatën. Tashi, unë nuk merrem me dot me këto hipoteza, se këto janë opinione, as me njërën, as me tjetër. Dhe nuk hy këtu. Unë nuk hy këtu. Po, hipoteza ka plot. Po, këto janë opinione. Dhe po të bëjmë analizën e opinioneve, i bëjmë, janë reflekse të dëshirave, të interesave, ku di unë se çfarë më radh, por problemi është tjetër. Problemi është te pyetja juaj, është i detyruar Zoti Basha të marrë përsipër dhe të pranojë negocimet? Unë them që jo më doje mos, ha. Unë do doja që nga nesër të gjitha palët të dalin me një konsensus. Por nuk shikoj përgatitje. Do vinë dy personalitete nga Bashkimi Evropian. Po mirë, ne si qytetarë nuk kemi nevojë të dimë se cilat janë platformat e mundshme që do negociohen atje? Ç'është ky sekret që mbahet? Po vërtet. Ç'do të thonë? Do vinë dy veta që do lidhen ata me ata të dy, edhe ata do të merren vesh me njëri tjetrin, do ta dalin ne do të thonë, shikoj ne u morëm vesh se na thanë këta të dy. Po nuk është kjo, nuk është demokraci, nuk është respekt për qytetarin kjo. Prandaj un po e përsëris, ka universitar, akademik nga shkenca politike, juridike, filozofike, sociologjike, administrative, që njohin teorinë, praktikën, historinë e tërë me radhë, që thonë, more prisni, t'ju japim 5-6 modele dhe shkoni diskutoni me njëri tjetrin ose mund të kemi edhe ne në një mendim. Pa mund të ishte vetvrasje nëse nuk do merrte pjesë, vetvrasje politike nëse opozita nuk do merrte pjesë në zgjedhje. Mund të ishte. Mundet. Po mund të ishte edhe tjetra. Që Shqipëria të shkonte drejt një derive, si thoni ju francezët, frankofonët. Derive, një lloj shmangje autoritare shumë e rëndë. Supozojmë se Partia Demokratike bëri vetvrasje politike. Dakor? Bukur. Ne shqiptarët çfarë do fitojmë? Kur do kemi një kuvend vetëm nga Partia Socialiste dhe hajde, nuk e di, zoti më ta ka thënë që s'do futem, po supozojmë edhe nga LSI-ja. Më keq kuptuat, qeverinë time të besimit ta e keq kuptuat, ta dhe u keq përdor. Pse çfarë do të them me? Kështu të paktën deklaroi, don dy para dy ditësh ta don deklarata ime për qeveri besimi u keq kuptua. Unë doja don që me këtë propozim të afroja palët në tryezën e bisedimeve, por nuk ishte një kusht dhe gjasa tregojnë që do hyjnë në zgjedhje. Po shumë, le të hyjë në zgjedhje. Po në momentin do hyjë në zgjedhje, do hyjë si aleati Zoti Rama, që ne do kemi, nuk do kemi një kuvend, ne do kemi. Kodi zgjedhor nuk ja lejon këtë, sepse afati është tejkaluar afati i krijimit të koalicioneve në komisionin qendror. Po mund mos si koalicion, po mund të hyjnë si dy grupime të veçanta që atje pastaj krijojnë një aleancë, krijojnë një solidaritet elektoral, post-elektoral e tërë me radhë. Problemi është që unë kam frikë se do bëhet kuvendi, do bëhet si KPD-ja, Këshilli Përgjithshëm Drejtues. Nga ai do dalin institucionet e tjera, do kemi po prap gjykatës ashtu, prokurorë ashtu, ku di unë, ministra ta. Nuk fiton asë njëri, asë gjë. Bile unë kam thënë i pari që nuk do të doj këtë gjë, është Zoti Rama. Që duhet një hipotezë tjetër që e shumicës është që drejtuesit e opozitës e frenojnë procesin e vettingut,
kanë bojkotuar parlamentin për të bllokuar procesin e vettingut, sepse i trëmben drejtësisë. Do të thysh në psikologjinë e tyre, unë nuk kam ndonjë nuk i kam kaluar në divanin e psikanalistit për t'i parë që e kanë për këtë arsye apo jo. Mundet. Unë di këtë që klasa politike shqiptare nuk do një pushtet gjyqësor të pavarur. Dhe në qoftë se ju më lejoni, unë po keni gjithkohë faleminderit, në qoftë se ju më lejoni, unë gjykoj që Republika e sotme që unë pajtojmë me termin e Zotit Basha në këtë pikë tërsisht, Republika e Vjetër, dhe na duhet një Republika e Re, Republika e Vjetër ka këto tre tipare. E para, shtet politik. Dy, shtet bipartizan, ku institucionet janë formuara, bile dhe korporatet janë formuar nga të dërguar militant, korporatet publike, nga militant të punësuar të partive të ndryshme me kuota. Edhe ministrit i takojnë partive të ndryshme. Jo tani. Pre vitesh, kjo histori vazhdon pre vitesh. Pra, politik, bipartizan, dhe e treta, shtet monotarist. Në shtetë thonë shtet monotarist, nuk ka ndarje pushtetësh të këne. Nuk ka ndarje pushtetësh. Gjukatat janë pavarur. Të pavarur, po e nëzirë kuvëndi. Edhe tani, janë 3-3, nuk janë në gjendje të prodhojnë atë që quhet ndarje pushtetësh. Nuk janë në gjendje dot. Ne kemi kryetarin e mazhorancës, kryetarin e partisë në pushtet dhe kryeministrin, njëti njëri. Nuk është çështje me Zotin Rama, është model. Që do thotë, dominon dhe kuvendin, dominon dhe grupin e deputetëve, sepse i vëmë listën vet. Dominon dhe pushtetin ekzekutiv dhe nëpërmjet mazhorancës se ka fituar zgjedhjet. Dhe kryetari i partisë në çdo vend, në çdo demokraci, kryetari i partisë që fiton zgjedhjet është kryeministër, shefi ekzekutiv. Është kryeministër, por nuk mund të kontrollojë dot gjykatat, nuk mund të kontrollojë dot administratën. Dhe un them që ne kemi nevojë për qeveri teknike apo jo, unë se di. Por për Shqipëri teknike ne kemi nevojë. Çdo të thotë Shqipëri teknike. Shqipëri teknike është që i riu që del nga bankat e shkollës të eci me karrierën dhe kompetencat e veta teknike, jo të detyrohet të shkojë të futet në forumet e partive për të marrë testën e partive për të punësuar, miku im. E dyta, po e vërtetë është. E dyta, që gjykata shqiptare kur i thon dikujt ktheu prapë në punë, dhe ai që është ministër i në gjithë kohrat i thot na po të paguaj rrogën pa ikë mos hajde. Ti paguon rrogën ikë mos hajde, po rroga e ti do paguhet nga ty. Që je ministër. Gjykata kur të jep të drejtën ta kthesh atë gjë. Jo ti japësh rrogën. Pse se do marr militantin që ta përdor për fushat elektorale, ti jap para në zëmbëj punën, po ti jap para dhe atit tjetrit që kam hequr, që ishte militant e saj partia tjetër. Kjo është Shqipëri teknike. Shqipëri teknike është një Shqipëri ku mos punohet toka me parmend, me kandë, me gomar, ku ne të kemi mundësi, ku sinjali i internetit dhe i telefonisë mobile të mbuloj gjithë Shqipërinë dhe zgjedhjet bëhen në mënyrë elektronike. Pagesat bëhen në mënyrë elektronike, që mos ketë asnjë pare kesh në qarkullim që televizia është kontrollit. Si konceptoni ju, këto të gjitha donë, edhe klasa aktuale politike i artikulon këto. Si bën? Të gjitha që ju këto tha donë, këtë republikën e re, si e konceptoni ju, ose cili është modeli? Donë, le të themi një model skandinav, një model italian, gjerman, francez, amerikan. Një model duhet ketë, apo jo? Po, unë evitoj të shfaqem si delirant edhe të them që unë kam dhe modelin. Unë nuk e di modelin. Modeli është për të diskutuar. Dhe unë kur them që unë në këtë rast me propozimin e Zotit Basha për president të zgjedhur nga populli, sepse nuk jam dakord. Nuk jam dakord. Me kë? Me propozimin e Zotit Basha për president të zgjedhur nga populli. Nuk jam dakord. As me atë të Zotit Bemblush. Nuk jam dakord. E dini pse? E para që propozimi nuk bëhet tani, e dyta, kalimi në Republikë Presidenciale kërkon transformimin e tërë pushtetit, pra duhet parë tërë kushtetuta dhe kjo nuk mund të bëhet brenda një muaji. E dyta, një presidenti dal nga populli nuk do të thotë
një rol më të madh i qytetarit politik, absolutisht. Absolutisht jo. Kërkohet një mendim i sistemit duke marrë parasysh eksperiencat më të mira dhe standardet europiane, por dhe eksperiencën dhe traditat shqiptare mundet. Po un jam për një term tjetër. Un jam për termin kontrat e re politike e shtetit me qytetarin. Pra, kjo është gjëja e re. Kontrata është dita e votimit. Si duhet jetë kjo kontrat e re? Jo, të drejta politike për qytetarin shqiptar i cili nuk ka. Nuk ka. Si mund t'i ushtroj? Sepse, non, përmes referendumit është një shëmbull dhe ishtë më tipiku është në Zvicër. Po përveç referendumit, çfarë tjetër? Dini ju në një këshillë bashkiak që hap dyert për qytetarët për të marrë pjesë në këshillët bashkiake. Shikoni ato aulat e këshillëve bashkiake. Janë me aq vende sa ka antar këshill. Dini ju si qytetar bashkë me mua në Tiranë që ai do diskutohet në këshillin bashkiak, po të na jepet në formë elektronike ne në shtëpi. Dini ju në një votim elektronik që ne si qytetar të bëjmë për çështje lokale. Dini ju se si ne të na merret mendimi për ndërtimet që bëhen, për planimetritë, për urbanizimin e tërë me radhë. Nuk dihet. Dini ju që një mbledhje këshillit bashkiak të shfaqet në një transmetohet në televizion. Këshillit bashkiak të Tiranës, po. Të këshillit bashkiak? Po. Ku? Kronika televizionet, gjithë televizionet edhe direkt. Kronika. Debate të zjarta, grindje pafund. Kronika? Jo, transmetime live nga këshilli bashkiak. I janë bërë? Po, por gjithsesi do unë se di unë. Nuk e di, po çfarë si ka? Unë di këtë gjë që me reformën territoriale nuk ka më asnjë qytetar që banon në zonat rurale që të jetë antar i këshillit bashkiak. Dini ju, keni të dhëna ju se sa taksa mblidhen nga popullsia e rrethinave të Tiranës dhe sa përqind ju shkon prapa tyre dhe sa investohet në qendër? Që është një politikë, mund të jetë politikë drejt. Unë nuk di, s'kam informacion. S'kam informacion. Dini ju media lokale? Në për Shqipëri, media lokale, dini? E dini në gjendje? Në gjendje të tmerri. Po kjo është tregu. Si? Ky është tregu. Gjersa nuk mundet sepse do të ketë televizione... Ju mendoni se këta televizionet që janë nga tregu të fuqishëm, apo... Si mendoni ju, si janë? Po ka një politik. Ka një politik mbështetëse, tenderat, reklamat, shërbimet informative të qeverisë, jo sekrete, por shërbimet për informim, ka mundësira të mëdha, por problemi është që qytetari shqiptar pse mos ketë drejt votoj në vendin e tij të lindjes, siç e ka gjithë Europa. Ka një shtëpi të dytë në Sarandë, po shkuptim ka që mos votoj atje ku të doj. Pse mos regjistrohet atje? Ligji është ku ka rezidencë. Si? Ligji është ku ka rezidencë. Po cilë rezidencë? Atë rezidencë e caktoj unë në Europë, me qënë se jemi në Europë. Pa. Pa e të fillojmë që këto drejtët politike të Europës si zbatojmë për Shqipëri. E të kryojmë sovranin. E ky sovranin mos jetë që unë zgjedh sa deputet të cilët zdinë se që bëjnë më për mua dhe unë votoj, po votoj listën. Madje dhe po zvotova, deputeti do zgjidhet. Pse? Sepse ne nuk kemi minimum të votimit, të votuesve për zgjedhje. Mjafton 3 veta të votojnë. Jeni për sistem majoritar. Ai ta shohim se çfarë jemi. Cila është zgjidhja më e mirë? Zgjidhjen ta shohim se nuk mund ta jap unë. Sepse u larguam nga majoritari për shkak do të ashtu quajtur të fort, për shkak të quajtur biznesmen që blenin votat. Po, deputetët do t'i propozoj partia. Po t'i propozoj në atë mënyrë që t'i votoj populli. Pse ky sistemi i ri nuk solli ato biznesmenët? Njësoj, të fortë të solli, sigurisht. Shka në ndryshim të. Pra është vetëm thjesht tek vullneti
i zbatimit të parimeve nga partit. Jo, ka një vullnet të vetëm. Unë do jem politik, si qytetar, dhe të qoj Shqiprin për para 4 vjetë dhe pëse do ikim punën time, apo do rim politik 10 vjetë, 15 vjetë, 20 vjetë, 30 vjetë, do jemi fuqishëm, do kemi influencët e mija dhe largohem kur nga politike. Këto janë dy modelet. Unë jam për modelin e parë. Vi në politik, ri 3, 4, 5, 7 vjetë, 8 vjetë, i kishkem punë time. Që të bëjmë? Do bëjmë mjek, prapës ku isha, do bëjmë filozof, do bëjmë mësus, pedagog, inxhinier, tërmëra. Dhe në qovë se kjo nuk është, atere, krijohet një klasë politike e cila nuk është më përfaqësuesja e shoqërisë, por është përfaqësuesja vetvetes. Dhe ndryshimet në kushtetutë të 2008-s shkuan në këtë drejtim. Shkuan në këtë drejtim. Gjithçka për të forcuar rolin e leadershipit politik. Pra ju mendoni që krijimi i Republikës së Re duhet nisi nga kontratë e re politike me qytetarin duke i akorduar të drejta. Cilat janë nenet kryesore të kësaj kontrate sipas jush? Ju thash? Përse një njerëz që kandidon në emër të një partie duhet të ketë avantazhe në raport me një individ që kandidon në emër të vetvetes? Për çfarë arsye? Duhet të ketë më shumë buxhete, më shumë fonde, më shumë. Për çfarë arsye mediat i kërkojnë buxhete për të bërë fushat elektorale? Sepse shesin kohë televizive. Si? Shesin kohë televizive. Kjo ndodh në çdo televizion privat të Bashkuar të Amerikës. Sepse fushata aty dohën e ka kaluar për çdo kandidat e ka kaluar 1 miliard euro në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, edini, që në 2008 nuk kaluaj 1 miliard. Po, problemi është që një televizion, më falni se në shpinë ku vjen mik nuk kritikon, po besoj se jemi dakord që unë e dua medien, e dua televizionin, e dua televizionin tuaj, por gjithsesi problemi është që ju përdorni disa të mira publike, si që janë valet herciane, apo spektrin e transmitimeve digitale, që i takojnë të gjithë dhe keni ca detyrime, ca ngarkesa i keni, ca ngarkesa du t'i përgjigjeni shoqërisë me ca gjëra, si që është në Europë, si që është në Francë, si që është Gjetiu. Përse mos mendohet që Me sa dion dhe në Francë, spotet televizive paguen televizionet private. Jo, në televizionet private paguen, po problemi është që televizionet kanë disa ngarkesa. Do thënë kanë disa detyrime. Për shembull për informacione publike, për shembull për kohë televizive, të tjera, të tjera. Po, problemi është që të kalojmë nga kjo. Unë po them këtë gjë që një qytetar duhet të futet brënda vendimarjes. Ne kemi demokracin e nivelit më të ullët, që është ajo e demokracisë së opinionit, ju flisni që atë doni, ne i zhjithim në problem. Profesor, doja t'ju pyesja në mënyrë të drejt për drejt, do nuk e di, ja u kanë bërë dhe erë tjetër apo jo, po në kohën kur u përfshit në edhe në polemikat e ashpra, një muaj më parë, folë se do një ju jeni një, do në idene Republikës Re, ju ja keni sugjeruar Zotit Basha. Është legjend urbane apo është e vërtet? Direkt jo. Dhe më thënë, unë nuk vajtët e Zotit Basha, ti thosha asa i serit e unë, thoshe më thuj në i prallët, edhe unë të veshit, shkoja ti thosha që shiko Republikën tjetër. Jo. Unë ajo që kam bërë, ka qënë që 10-15 vjetë për para, në librat e mi e kam zhvilluar këtë tezë, e këtë hipotezë. Këtë hipotezë kam zhvilluar jashtë kontekstit politik. Dhe, kur Zoti Basha doli me këtë paru, unë do t'isha një njeri vërtet i padej, sikur mos thoshe, kjo duhet. Dhe në momentin që unë i thash kjo duhet, nga pikpamja etike, mua më takon të them që unë, juve Zoti Basha, ju përkra. Për këtë pik. Por, tjetër është ta thuash teorikisht, se këtë e thot një pedagog, ju do t'jeni i survejuar nëse do veproni si pas kësaj që thoni. E keni takuar apo? Ndërko, unë, Zotin Basha, e kam takuar edhe herë tjera. Pa dyshim.
Patyshim, e kam takuar edhe në këtë muaj, sepse në momentin që ai deklaroi atë dhe un deklarova këtë tjetrën për esapin tim, që mua më intereson ai koncept, sigurisht kur kemi pasur raste për të pirë kafe, por as pak për çadrën, as pak për atë që un do të bëj atyre, un zgjasje për atë. Unë zgjasje se që do bëjë nesër, a ku di unë, cilët janë perspektivat e ti, që mendon ai për fushatën elektorale, çfar ka ai në mendje që do bëjë deputet, si do ta bëjë ai. Asgjë, absolutisht asgjë. Nuk di fare as se si e koncepton Republikën, Republikën. Ju çaj këshilluat, se ju gjithsa ju kërkoi, gjithsa ju kërkoi një opinionin tuaj, ju nuk i sugjerohet asgjë. Për Republikën, i sugjerova, i kam sugjeruar këtë që po ju them ju. I kam thënë, unë po tjetë për mua, një president i dal nga populli, ka anë pozitive, ka anë negative. Nuk është aty problemi. Kur kemi diskutuar për zgjedhjet, i kam thënë që unë mendoj që zgjedhjet elektronike nuk sjellin asgjë. Mua betë, si shbën me gjithë njerëzit. Qartë. Dhe ai s'ka qenë dakord me aty që i kam thënë. Kanë qenë dhe tjerë në rregull. Sikurse takojmë politikanë tjerë. Gjëja më normale në botë. Absolutisht. Dhe problemi është që në këto debate edhe në këto komunikime ka gjëra që përputhen, ka gjëra që nuk përputhen. Por sidomos në aspektin politik nuk jam unë që mund të këshilloj Zotin Basha. Nga pikpamja e komunikimit, si shikoni do në komunikimin e dy liderve, do në kryetarit majorancës dhe kryetarit opozitës. Ligjërimi tyre, do në mënyra e komunikimit të tyre. Nesër, deri tani ka qenë... Dikojnë në zgjidhjen? Deri tani, kërkojnë zgjidhjen? Jo, ndihmojnë në gjetjen e zgjidhjes, apo do në sa e shtojnë konfliktin? Të them atë që mendoj? Po sigurisht. Ka vënë re që Zoti Rama në mohimin që i bën çdo gjëje lë hapësira ku ai është gati të rriqet në disa drejtime. Ku për shembull? Po mund ta kem gabim, ai mundet se si ka të menduar edhe e keq kuptoi unë, siç mund të kem keq kuptuar Zoti Meta për qeverinë e besimit. Ku mendoni se ai është i gatshëm të rriqet? Po ja kur thot për shembull që kur thot për shembull që unë qeveria ka marrë mandatin deri në mesin e shtatorit e tjerë me radhë. Sepse është antikushtetuese. Pra, ai nën kupton që po të jetë puna për të ndryruar ministrin, unë jam gati të ndryjë gjithë. Qartë. Po ai mund mos e ketë këtë, mund thotë jo, e ke kuptuar gabim, Artan. Qartë. Kur thotë që unë jam gati të ndryshoj kodin elektoral, atë ndryshosh kodin elektoral, çfarë do të doj opozitat, unë jam gati të ndryshoj. Do të thotë që në qofë se opozita vjen me ndryshime radikale në kodin elektoral, ai do t'i pranoj. Po aty ndryshimet kodin elektoral mund të bëhen në atë mënyrë që kërkesa për qeveritë teknike të jetë një shaka. Pse çfarë mund të ketë më të avancuar se sa ta thash? Qeveria? Ta thash? Lista të hapura. Lista të hapura. Asnjë ministër të mos kandidojë. Asnjë zyrtar lokal apo mund të ketë gjithë ato që ju shtjelluat në pjesën e parë. Ka lënë nën kuptoj që un nuk iki, po pushtetin lokal, autoritetet lokale mund të bëjmë çfarë dëshironi. Çka ka bër? Më duket se u ndrua komisariati diku ande nga Përmeti? Po. Nën teksti është që ku do që opozita i thotë që shikoj këtu ka drogë, komisarët mund ndronë. Po s'mund të rinjë ai komisar ku gjet magazina me 10 ton po, kanabis. Po komisari ku ka fusha me kanabis mund të rinjë? Edhe prefekti? Sigurisht jo. Ja. Për mua, masat që merë zoti Gjafaj tani si minister i brëndshëm, ku përfitoj nga rasti për t'i thënë që ka filluar parkimi i dy fish në rrugët e Tiranës këtë dy javë, edhe ndihet që po afrohet fushata elektorale, se sa fillon fushata elektorale, s'ka më gjoba. Unë ndjej që fillon parkimi dy fish te rruga Myslimshyri. Dhe sa e shoh them, a do ket zgjedhje. Pse më tha njëri, po shoh parkimin e dy fish ka filluar. Problemi është që në momentin që ai merr ato masa, logjikisht un them
gjëja më elementare administrative është që këto masa mund merren kudo, pa rruga është e hapur. Qartë. Profesor, të falenderoj që erdhe edhe për intervistën. Ju falenderoj unë shumë. Nderuar shikues, ndoqët intervistën me akademikun Artan Fuga. Nga unë Ilir Babaramo, natë mirë gjithë, rishihemi të anën tjetër. Ky emision u mundësua nga Raiffeisen Bank. Fitoni çdo sfidë. CD Education, partneri juaj në sukses. Ne sigurojmë atë, Eurosic. Secili nga ju ka disa limite. Prandaj ne në Raiffeisen Bank ju japim mundësinë të ulni këstin e kredisë personale sa të dëshironi, në mënyrë që të ecni përpara të qetë dhe të sigurt. Raiffeisen Bank, fitoni çdo sfidë. CD Education, kurse të gjuhëve të huaja, ekskluziv për provimet ndërkombëtare të Universitetit Michigan në Shqipëri dhe Kosovë. Tekste dhe metoda për mësimin e gjuhëve të huaja. Përgatitje për provimet master e doktoratur, Michigan Test. Përgatitje për maturën shtetërore me çmimet sa më pranë jush. CD Education, partneri juaj në sukses. Është loj skuadre të të jepet një mundësi është e rëndësishme. Atë mundësi, atë ndeshje, atë fitore mos e ndalo kur. Ke një ëndër, duhet ta mbrosh, ta fitosh. Është e vështirë, nuk është e lehtë. Por duhet të besosh që ti je ai që dhuron emocion, dashuri, fuqi, ankth, gëzim. Por kur mos harro që ti je ai. Ti je shqiptar, ti je ardhmja. Emocion. Që nuk stërvite me bicikletën time. Për mua nuk është thjesht një hobi apo sport. Për mua është mënyra e vetme për të kaluar veten. Ti bën diçka me gjithë zemër dhe ditë pas dite bësh më i shpejt. Kupton që je i aftë të shkosh më tej. Ndjehesh vërtet i lirë. Ke fuqin të kapësh majat. E në çdo kilometër që përshkon, jemi me ty, me rrjetin me performancën më absolute të arritur ndonjëherë në Shqipëri, krahasuar me çdo operator tjetër në shpejtësinë e ngarkimit dhe